Mirë se vjen. Me të djathtën. Jo, majtën. Okej. Hello. Hello everyone. No worries. Po Tu jo, jemi se nuk i for a good time. Let's laugh. Po ti ke 24 Shumë mirë, po sa vjeç je ti, Mjolta? Kemi të bëjmë vetëm me njerëz inteligjentë, Olta, se këtu nuk kemi për ndarë tokat e babait. Ka pas fare për finale. Fare! Që mos folni aty, pa pa, po na lënë rahat aty. Tu, jam po shikoj aeroplan, dua t'iki. Pse ke zënë ti? Ja, kjo është një ngacim idiot. Total. Total. Jemi një tufë psikopatësh këtu. Thank you. Ama se mos na bëjmë një gjumë, po Mos më bëni bëj zgjedhje. Kom basta, do me thënë. Se po t'kishe bërë në një lojë inteligjente, halal, po se ke bërë asë atë. Kam telefonin. Ik na lere hat aman të keqen se s'kemi nerva që si këmjesi dura. Me një Eagle, grupi Eagle, jeni kaq boring ma. Alo, grupi Skipteri, si jeni janë? Jam plodhur nga jeta ato aty. Ne jemi plot energji. Troqesh, maestro. I love you. O zot si e thoti nga katuni. Bravo qoftë, ja pas këmësu shumë mirë. E kupto vetëm ai, po thuaj po ja love you. Po di qa qeshti? Wow, shkri kjo tjetra. Ej, unë di gjare ti, ej. Opa! Se jap jetë. Mirë, mirë ju të dy se na piqet. Tjetër. Hajde, good night, boring. Kids.